Faleminderit edhe mua mlejonin rast të parë t'ju falenderoj të gjithëve për pjesëmarrjen, edhe për njerëz të shquar të Ministrisë Kulturës, drejtorin, punojnësin e nderuar të administratës lokale e kështu me radhë, që na nderojnë ne dhe na japin këtë mundësi që të bashkëbisedojmë me ju. Sigurisht, unë tashi do të zbres në një kumtesë që është një zbritje nga frymëzimi I këngës së Davidit. Po thuaj gjithë rilindësit tanë kanë bërë libra për shkollën. Hapin e parë se cili e ishte me alfabetin dhe me atë përgatiste abetaren fillestare, do më thënë hapte derën e shkollës. Rilindësit synonin zgjimin e popullit, por se zgjimin në gjuhën Shqipe, me shkollën Shqipe, me vedëdijen Shqiptare, që nga na unë veqin hargjë më 1824, të Kristoforidhi, pastaj të Daud Borici, e deri tek emrat e njohur të vëllezëve Frashëri. Hapi tjetër do të ishte hartimi përgjithsisht I librave shkollorë. Ndonëse një kohë më të vonë, këtë rrugë do të përshkonte edhe Gjergj Qiriazi, emri të cilit mbetet I pashkëputur nga Kongresi Manastirit. Madje 3 vjet përpara këtij kongresi, Gjergji kishte botuar te Albania me 1905-ën dy letra çështje alfabetit ku propozonte mbajtjen e një mbledhje të përgjithshme. Domethënë nuk duhet menduar se Gjergji u mor me këtë punë vetëm në ditën që u organizua kongresi. Kishte punuar prej kohësh për këtë punë. Vëllai më I madh Gerasimi u përkujdes prej kohësh për shkollimin e tij, ashtu si edhe për motrat. Për herë të parë emrin e Gjergjit në dokumentet e shoqërisë biblike britanike dhe për vendet e huaja e ndeshim më 10 qeshor 1885. Ndërsa më 10 shtator Thomsoni tregon se tashmë I kishte paguar 10 lira për të ndjekur shkollë në Samokov. Kështu kur u hap mësonjtoria e Shqipe e Korçës me 1887-ës, Gjergji ishte ende nxënës për vete. Por, pas vdekjes së parakohshme të dëvëllajt me 1894, I zuri vendin në të gjitha punët dhe është e kuptueshme që vëmendja e tij kryesore do të drejtohej te përparimi I shkollës. Përveç kundërshtimeve të ashpra nga sundusit Osman dhe nga fanatikët e ortodoksisë greke, përveç vështirësive financiare dhe për klasa e pajisje shkollore, përveç mungesës së mësuesve me përvojë, shkolla e parë kombëtare kishte nevojë të menjëhershme për tekste shkollore. Këtë nevojë e kishin parashikuar rilindësit prej kohësh dhe ishin përpjekur që ta plotësonin pak nga pak me shkrime dhe botime nga më të ndryshmet. Për shkak se lëvizja kombëtare shqiptare mbështetej fort te traditat, ishte më e lehtë të përgatiteshin materiale nga lëndët filologjike dhe nga mësimi I gjuhëve, por kishte mungesa të mëdha për libra të shkencave natyrore dhe të përpikta. Njohuri për shkencat shqiptarët në atë periudhë I merrin ose nga studimet në vendet e tjera, ose nga shkollat e huaja brenda trevave shqiptare. Por gjithsesi, këto dije ishin në gjuhë tuaj. Dihet për shembull se Theodor Kavalioti ka lënë dorëshkrim një fizikë greqisht të vitit 1752. Në klasat e para, fillesat e shkencave përmblidheshin nën emërtimin e diturive të natyrës. Ka një oftime se ato ishin përfshirë në shkollat fillore turke që nga viti 1883 dhe zgjeroheshin më tej në shkollat më të larta, rrush dihet I da dihet. Është dokumentuar që më 1900-ën fizika jepej turqisht në idadien e shkupit dhe të manastirit. Si pas këti shambulli, na infrashe I hartoj diturit për mësojnëtoret e para më 1886, do më thënë pikërisht në prag të qeljes së shkollës në Korçë, ku kishte paraqitur edhe diçka nga fizika. Në këtë mësojnëtore, fizika u përfshi si lëndë që në vitin e parë. Mësuesit mbështeteshin tek tekstet greqisht, frëngjisht dhe anglisht, sipas përgatitjeve që kishin pasur në shkollat e huaja. Kur u çel dhe shkolla e Varshave në 1891, kërkesa për tekste shkollore u bë edhe më gjerë. Duke ndier drejt për drejt këtë, Gjergj Qiriazi hartoi vetë një tekst për fizikën. Se sa e madhe ishte dëshira e shqiptarëve për të pasur libra shqip, e dëshmon edhe një dhën tjetër. Te raporti I shoqërisë biblike I vitit 1900 shënohet.
në depozitën tonë në manastir kanë ardhur mbi 5000 vizitorë gjatë vitit kaluar. Siç thot depozitari ynë I shkëlqyer zoti Gjergj Qiriazit. Ai mbante aty fshëvrësi libra mësimor dhe libra të tjerë shqip që u nevojiteshin edhe shkollave të qeta shqipe të cilat po përhapeshin. Fizika u botua më 1899 në Bukuresht, ashtu si që dhe shumë libra të tjerë në Shqip shkojnë qoqëris dituria dhe vinin pastaj në Shqipëri me rrugë shumë të ndërlikuara. Libri ka 97 faqe dhe një varg skicash të mira. Unë nuk po merrem me ulësi me këtë libër, por dëshiroj të theksoj se libri pati sukses, sepse doli në kohën ku në shkollën e djemve në Korçë kishte rreth 800 nxënës dhe fizika përfshihej pikërisht një vit që u botua si në lëndën e klasës 4 dhe 5 edhe në klasën e 6 ku e jepte Nuçinaçi. Ky është ai drejtor I shkollës që edhe në shumë raste të tjera ka parashtruar konkretisht kërkesën e madhe për libra shkollor që të vinin nga Bukureshti. Edhe në shkollën e vajzave ishte në program lënda e fizikës. Më duket me interes të vënë duke se po në atë vit 1899 kanë dalë nga shtypi gjithsej 13 libra shqip, ndër të cilët ka qenë Historia e Shqipërisë në infrashët dhe manifesti I shquar I rindjes Shqipëria që ka qenë që dhe çdo të bëhet. Libër në të cilin shtrohej kërkesa për të pasur në Shqipëri universitet dhe madje muze të historisë e natyrës, me bime kafshë të Shqipërisë, ndërsa do të botoheshin edhe revista shkencore përkatëse. Këto ishin rrethanat të cilat e shtyn gjerasimin që ta vazhdon të gjergjin që ta vazhdon të punën në këtë drejtim duke hartuar një libër edhe për botanikën. Për mendimin tim, rrjedhimisht kjo punë I përket fillimit të shekullit 20. Ai e nisi përgatitjen, por nuk e përfundoi dhe mbeti vetëm një dorëshkrim. Historia e jetës së këtij dorëshkrimi është kjo. Në 10 vjeçarin e fundit të shekullit 20, John Quan Rudy, një studius angles që e njem shumë mirë Shqipen, filloi kërkimet për të shkruar një libër për gjerasimin. Për këtë, a I vajte në mjaft arkiva dhe takoj shumë njerës e përfundimisht botoj librin Besë, Shpresë dhe Dashuri, kushtuar jetës e gjerasim Qiriazit dhe gjithashtu krestomacin të cilën Zoti David na e tregoj më një minën të botuar më një minën që dhe tete. Me përpjekit e ti, gjithashtu u përgatit botimi I librit të parë dhe sot ku Rudi është drejtor I Viking Minds pranë Universitetit të Nottinghamit në Angli dhe nuk e ka humbur as pak interesimin për albanologjin. Është e kuptueshme që Quan Rudi do të gjurmonte historinë e familjes së Qiriazëve për të gjetur dokumentet përkatëse. Doli se kur vdiq Gjergji në 1913, la gruan me dy fëmijë. Një vit më pas, familja u shpërngul në Vancouver të Kanadas. E bija, Victoria, I nisi për në Kanada gjithë materialet më të rëndësishme të lëna nga jati, nga Gjergji. Kurse Dorotia, bija e saj, do më thënë besa e Gjergjit, u morë me ndjekjen e trashgimis. Quan Rudi e takoj atë dhe me pak ngurim, ajo pranoj që të hapshin arkat me materialet që kishte lënë Gjergji. Mes të tjerash, doli se ishen e dy kopje, originale, të nënshkruara të vendimeve të Kongresit Manastirit. Për fat të keq, dëshiroj të them këtë gjë, autoritetet shqiptare nuk janë kujdesur që ta sjenin atë dhe këtë thesar të çmuar, të cilin pasaj besoj do ta kishte edhe muzeu juaj. Quan Rudi arriti të fotokopionte një pjesë të mirë dokumentesh dhe me një bujari të jashtëzakonshme, ai mi vuri në dispozicion këto dokumente. Aty unë pash dorëshkrimin për botanikën. Por Quan Rudi më ka treguar gjithashtu se kishte parë në ato materiale edhe një album të madh me lule të thara, se cila e shoqëruar me emrin shqip dhe me termin shkencor. Domethënë ishte një interesim jo I ngushtë I Gjergjit. Edhe për botanikën, njohurit shqiptarët në atë periudhë I menin ose nga studimet në vendet e tjera, ose nga shkollat e huaja brenda trevave shqiptarë, por gjithsesi këto dirje ishin në gjuhë huaj. Ndërkaq, bota bimore e Shqipërisë, ndryshe nga fizika, paraqiste rëndësi të veçantë në hartimin e studimeve europiane për këtë fushë.
Do përmend se në 1892 akademiku italian Antonio Baldacci ndërmori një udhtim nga Semani deri në krainën e Bregut dhe botoi në 1902 një libër itinerari albanezi udhtime shqiptare, por bimët dhe kafshët aty janë dhënë vetëm latinisht. Ndre Mjeda ka lënë rreth 310 emra bimësh pjesërisht të shoqëruar me termat latinisht dhe dorëshkrimi i tij duhet të jetë I vitit 1904. Botanika quhen për atë kohë bimë tregonjë, sepse kishte një përpjekje të panevojshme, mund të themi sot, për të shqipëruar emrat e disa shkencave themelore. Por përveç njohurive në historinë e natyrës, bimë tregonja pra jep ai si lëndë më vete në shkollën e djemve vetë në të vajzave. Dihet se e jep të botanikën Fanka Eftimi dhe në programin e vitit 1903 të shkollës, pas fjallës Shqipe, bimë tregonja, është dhe në klapa, anglisht botani. Dorëshkrimi I Gjergjit mban titullin bimë tregonjë dhe ka vetëm 37 faqe. Paraqiten organet e bimëve duke shtuar në klapa termat për katë latinisht, si dhe figurat që duhet të shoqëronin tekstin kur të botoj libri, ashtu si që kishte pasur ilustrimet edhe libri për fizikën. Kur vjen radha për farat, vjot me klasifikimet e grupit fanerogame dhe të kriptogameve, por këtu do shkrimi ndërpritet. Shkrimi përgjithsisht është I qartë dhe me pak ndreqe. Natyrisht, edhe këtu ka rëndësi të vihet në duke, si edhe për fizikën, se do të jetë zgjedhur një tekst I huaj për ta përshtatur Shqip. Ndërkohë që kjo tregon se nxënësit shqiptar merrnin njohurit më të mira të fundit të shekullit 19 në këto dije. Si gjithë një interes të veçantë para që terminologia, unë nuk do të merrem mallësisht me të, por dëshoj të them që në bazë të këtyre termave, ne mund të përcaktojmë edhe se nga cila gjuhë I ka bërë përkthimet Gjergj Qiriazi. Po e them për shumë vetëm një fjalë. Te fizika, kur vjen puna për magnetizmin, aje ka magnetizmi me I. Me I shkruhet vetëm në greqishtën, sepse anglisht, bulgarisht, edhe shqip ne kemi me E. Do të thotë që ai mund ta ketë përkthyer nga një tekst I fizikës. Ndoshta në bazë të skicave dhe mund ta gjenim një tekst të tillë. Me 1906, Qiriazi ka botuar në Sofje librin këngë që Zoti David na e tregoi këtu atë librin e vogël. Dhe aty e ka të shënuar që janë të kthyera prej anglishtes, greqishtes dhe bulgarishtes. Domthonë kur themi që Gjergji përkthente, ai na ka dëshmuar dorën e tij, urdhoni përkthente nga anglishtja, nga greqishtja dhe nga bullgarishtja. Dhe nga ana tjetër, do ne mund ta gjenim edhe për dy librat e tij të tjerë shkollor dhe çelësi për këtë pra është tek terminologjia. Unë do t'u jap një shembull që është mjaft interesant për një bimë që ne e kemi në fjalorin e sotëm Xherxelia, ai ka dhënë molla e ujkut. Mirë po unë kam gjetur që kjo është një ngalkim kalkim nga bullgarishtje, që është vëllëce jadullka. E ka kalkuar e ka bërë Shqip. Ne në të vërtetë sot nuk e themi molla ujkut, nuk ka një term zhënë. A I kështu e ka thënë, do më thënë, si I bje 115 vjetë për para. Ta shindin pyetja përse Gjergji nuk arrinte të taqonte deri në fund botanikën. Si thash, për mendimin e tim, a I e ka filluar këtë om 1900 om 1901. Me jetë pas suksesit të fizikës. Mirë po, pas kësaj, zotimet e ti, si adhetar, shkuan duke u ndërlikuar. Ne e kemi të dëshmuar se ishte në shërbim të shoqërisë biblike në Shkodër dhe në janar 1901, mori një letër nga Iberi Kristoforidit, Stefani, lidhur me fatin e pështjelluar të dorëshkrimit të fjalorit. Pas një vite, Stefani I kërkoi që të gjente fondet Gjergji për të blerë dorëshkrimin. Kësaj a ju përgjith me qortimi që Stefani kishte vepruar thellësisht gabim duke o dhënë grekëve dorëshkrimin dhe se e kishte për detyrë të ja ruante këtë thesar kombit shqiptar. Autoritetet osmane kërkuan atëherë njoftime mbi personin e Gjergjit dhe ky u vu në rrezik të arrestohej. Gjatë këtyre përpjekjeve, ai shtiu në dorë edhe dorëshkrimin e gjallë të malësorëve dhe e dërgoi për botim te Albania. Është Gjergj Qiriazi që na e ka ruajtur gjallën e malësorëve. Dorëshkrimet e tjera të Kristoforidit kanë humbur. Nën konsulli austriak në Manastir, krali, në raportin e 15 prillit 1902 ka shkruar, ai e vuri veten në rrezik
për interesin ton, se dhe nga dashuria për çështjen. Dhe në këtë rast, gjë që për pozitën e tij është veçanërisht e rrezikshme, e kishte kërkuar fjalor në emër të shoqërisë së tij. Pas daljes së fjalorit Kristoforidit, Gjergj me pseudonim botoi një artikull të gjatë te Drita e Sofjes me 1905, të cilin e përfundon kështu. Me këtë libër, domethënë me fjalorin e Kristoforidit, ne mund të quhemi se kemi vatur mjaft gjurmë për para në literaturën tonë. Nën konsullit kral nuk mund mos të mbronte, sepse prej ti merte raportet të rëndësishme e të pandër prera për gjendjen e shqiptarve dhe të aspekteve të tjera të jetës në vilajetin e manastirit. Unë kam disa dorëshkrimet të këtila, mund t'ju përmend një dy gjëra që ka interes të thuaj. Për shembull, ca shënime për punën në Korç për motin 1901. Shënime mbi shkollën e vajzave, nëntor 1901. Disa vërejtje mbi shkollën e Shqipe të vajzave në Korç, 1904 e tjera. Nga 1 marsi 1905, ai ishte caktuar dragoman honorar i konsulatës austriake. Me njëherë, me 1894, ai kishte marrë për sipër detyrat e të vëllait dhe i vazhdoi ato me përkushtim. Ndër këto punë, si që tha, më e rëndësishme ishte mbajtja e dy shkollave shqipe për djemtë dhe për vajzat në Korçë. Por dhe nuk e la në harres trashëgiminë e vëllait të madh. Dhe kjo ishte një nga kesat e tjera. Prandaj është më rëndësi të theksojmë që kjo ndihmës e tij ka qenë një punë e rëndë, e vështirë dhe madje ka rëndësi të theksohet edhe një herë, sepse në botimet që janë bërë prej asaj kohe, unë po ju përmend që nga Shefki Osmani në 1983, ose po ju them emrin e një orë të studiës Robert Elsi që kanë shkruar për këtë, i kanë përshtjelluar këto gjëra. Ne duhet të themi qartë cila është puna e tij në këtë. Për shembull, tek Kristomacia që e paraqiti Zoti David e vitit 1902, Gjergji është redaktor në atë kuptimin që ne themi sot dhe gjithashtu e ka shtuar në parathënie se dy vjersha i kap vetat dhe dy copa janë të Sefastis, ndërsa në botimin që ka bërë më vonë, të vëllimit të dytë, 1907, ka ruajtur pjesërisht paraqitjen e kopertinës dhe i ka bërë disa ndryshime edhe në shkronjën e alfabetit. Po i afroheshim, domethënë, pas një viti ishte Kongresi i Manastirit. Dhe në të dy rastet ka vënë në dukje se për shembull te vëllimi i dytë shumica janë në pjesë të përkthyera dhe pak të hartuara prej tij. Kjo shpjegon përse në të dy rastet, të dy kristomacit, ka përdorur për hartusin fjalit nga një mëmëdhetar, që thotë, nuk e ka vënë emri. Do me thënë, për të mos lëndë kuptohet se lënda është originale e një autori. Veç këtyre, Gjergji ka përkthyer që më 1894, librin që thamë të anglisht Pilgrim Progress, ja i e ka vënë udhëtari nga kjo botë, dhe libër u botua pati mundësi të botoj vetëm me 1927 në Korçë. Tashi, po të ushtojmë këtyre se gjysmën e dytë të vitit 1903 e kaloj bashkë me tre librashitës të tjerë, duke shpërndar falës libra me fondet të ndihmave angleze dhe amerikane, me fshatarëve të mirë në për krahinat e djegura të vitit 1903, atëre do të kuptojë përse a je la me një anë punën për botanikën. Gjithsesi, ky dorëshkrim i shtohet trashëgimisë së këtij adhetari të përkushtuar për pavarësinë e Shqipërisë, për gjuhën shqipe dhe për arsimin shqiptar. Dhe dëshiroj ta mbyll duke e vënë dukje se të dy vëllezërit kanë qenë edhe përkthyes të mirë, diçka që nuk është përmendur sa duhet deri më sot. Faleminderit.